Jemi rikthyer në Quo Vadis, jemi në pjesën e dytë e emisionit, jemi me Cekën e Beratit, i cili kishte fiksim të kishte patjetër një çun, po jeta e ka bekuar me tre fëmijë, me dy vajza edhe çuni ishte i tretin. Na tregove pak më parë historinë, po më trego të vërtetën tani. Po pa dorashka, ka si gocat? Si gocat nuk ka, ta them sigurisht. Jam shumë i lidhur dhe gocat për babën më jashtë mase. Edhe djali ka dashuri, po nuk e shpreh. Djali është lidhur shumë me nënën, kurse gocat për babën në kokën, ta them me shpirt. Je kurioz të dish se çfarë mendon një nga gocat për ty? E di që do, pak a shumë po e ndjej. E ndjej, në? Okej, e shikojmë të bashku. Alma. Përshëndetje Ceke, nuk mund t'i them dot babi, sepse ai ka një shpirt të rinor. Unë jam bija e ti e madhe, dhe falenderoj Zotin që më ka sjell në këtë jetë një baba që do donte çdo vajzë ta kishte. Një prind që do donte çdo djalë si vllai im ta kishte. E juroj një jetë sa më të gjatë dhe të jetë sa më gjatë për kranesh gjatë gjithë rrugëtimit të jetës së tij.